ditët e dhjetorit 90 dhe në vazhdim ishin ditë të vështira. Vendi përjeton të skamjen dhe mjerimin në të madhë në historinë e tij. Përjeton të indoktrinimin në helmus me kultin e satanit në të gjitha kohrat. Në kohë kur sheshet dhe rrugët këtu ishin të mbushura me studentë dhe qytetarë, në ndërtesën e pushtetit të mbledhur nën presion në lëvizje studentore, lëshoheshin thirrje, të fusin tanket, të marrim armët kundrejt studentëve liberator. Për ironinë e fatit, këto thirrje i kryesonte ish gjelati i inteligjencës shqiptare, blokmeni Spiro Koleka, idhulli dhe dajo i kreut të sotëm të meduzës Edi Rama.